Adeja ka gjupu, me deni me burk. E, që në guajti me më shajtë në bëjnë të sajtë. Do, e, dëmë. Gjukata themelore në Prizren, Departamenti për krimet e rënda, sot me datë 27.6.2023, në emër të popullit ka marrë këta gjukim. I akuzuari Renzi Shalja është fajtor, sepse gjatë kohës e luftës në Kosovë, respektivisht konfliktit të armatosur, me datë 26.6.1998, rreth orës 23 në fshatin Dukël, si pjestar i ushtrisë qëlimtare të Kosovës, me uniform dhe i armatosur me anë të gjata, së bashku me 5-6 pjestar të tjerë të UÇK-s të pa identifikuar deri më tani, të armatosur dhe me maska në ftyra, për shkak të dyshimit se Haxhi Përteshi është duke bashkëpunuar me forcët serbe, kanë marrë pengë nga shtëpia e tij në atë mënyrë që kanë shkuar tek shtëpia e tij dhe tek dyert e oborit e kanë thirrur emrin e tij, dhe pasi që i dëmtuari Agron Përteshi, djali i viktimës, i përgjigjet thirrjes dhe i fton të hynë, të njëjtin kanë hyrë në oborin e shtëpisë, i cili u printe dhe ishte i vetmi pa maska në ftyrë, ka kërkuar të takohet me viktimën Haxhi Përteshi, i cili në atë moment ishte brenda në shtëpi. Pas njoftimit nga agroni, viktima del në obor, ku e pyet, a jeti Haxhiu? Pas përgjigjes se viktima, po unë jam, pas bisedës të shkurtër, kërkon prej ti që të shkon me ta, se dëshirojnë me pas një bisedë më të gjatë me ju. Kur Haxhiu i thot, po, ku të doni, vetëm ti marë cigare. I thot, hajde se ne i kemi të gjitha, duke e marë në këtë mënyrë kundër vullnetit të ti, dhe kur kanë dal nga duar të oborit, viktimën e kanë kapur nga duar, trupi i pajeti Haxhi Përteshit është gjetur në afërsi të rrugës afër qendrës së fshatit Dukël. Me këtë në bashkryerje ka kryer vepën penale krimi i luftës kundër popullsisë civile dhe e ka gjuku me dënim e burg në kohë gjatje prej 9 vjet e 6 muaj, në të cilin dënim llogaritet koha e kaluar në paraburgim. Diskriminim në kanë bo, as në kanë dhonë telefonat me bajtë, mrena as uj me pi, gjatë bi 40 gjykime. Neve në kanë diskriminu me telefonat, as në kanë lënë, ujës në kanë lënë me pi. Tash, kontroller ekstra, ekstra kontroller, ku me dishë farë kriminele në emi. Vendimin që gjykatës nuk i përzina, unë asë në projë. E, që në gojti me shajtë, bëjnë të sajtë. Dëmë, dhe basë nësëse.